Tash do him te stalla ku ka ndodhur ngjarja. Ka shenja plumbash aty? Ka. I pash këtu. Këtu. I pash këtu, kishin ardhur më këtu fare. Sa polici ishin? 5, 6. 6 policë. Ti ti po ashtu në lekë, dhe nuk donte që ta bënte vete, që të jepte lek, pa bë. Nuk donte që të jepte lek organet e drejtësisë. Organet e drejtësisë i kërkuan. Kërkun korrupsion. Kërkuan korrupsion. Ky i Pogradecit na kishte çuar vënja aty, unë dua 30.000 euro. Këtu një shenjë tjetër plumbi. Këtu. Kujdes. Ja prit aty. Më lart? Jo, jo më lart. Aty shiko nga mbrapa, nga ma. Po, ja ku është, ja ku është. Me tendë. Një si tendë, ja ku është. Këtu flinte? E ka kontrolluar policia këtë? Këtu. Në këtë vend. Edhe në këtë vend. Ai që është vrarë? Që u vra. Enea Mekolli. Po. Ndjesë pastë, dëshmori i atdheut.